Java e gjuhës dhe kulturës italiane ka qënë tepër e veçantë në ditën e sajtë të tretë, pasi për herë të parë, kanë performuar në skenën e Universitetit të Gjirokastrës, kuartet i Liskam, i temeluar tëtë vjetë më parë në konservatorin e Milanos. Java e gjuhës dhe kulturës italiane ka qënë veçantë në ditën e sajtë të tretë, pasi për herë të parë, kanë performuar në skenën e Universitetit të Gjirokastrës, Kuarteti Lys i themeluar 8 vite më parë në konservatorin e Milanos. Ka të rëtërin virtuoz italian të trejat violiniste, si dhe Giorgio Cassati në violin qel, kanë bajtur pezlu për 25 minuta auditin e Universitetit e Qerem Qabej. Për rektorin Bekta Shmema, kuarteti Harqeve është në vazhdim të arkitekteve kulturore në kuadrë të javës së gjuz dhe kulturës italiane në Gjirokastar. Ndërkaq, Adriana Frisena dhe ambasada italiane në Tiran vlerësuan e curin e aktiviteteve kulturore me rastin e javës së gjus gjuhës dhe kulturës italiane në Gjirokastër.